Policia e Shkodrës brenda pak orësh ka mundur të identifikojë autorin e dyshuar të plagosjes së dyfisht, të shefit të policisë bashkiake të Malësisë së Madhe Mentor Asanaj dhe babait të tij 70 vjeçar Xhelal Asanaj. Ngjarja kjo e ndodhur mes ditën e së dielës në rreth rrotullimin e Dobraçit në Shkodër. I dyshuari sipas policisë është një 19 vjeçar, i identifikuar si Ilirian Hasanaj. Identifikimi i të riu është bërë nëpërmjet provave shkencore, materiale dhe biologjike, që janë gjetur në motorin dhe kokorën e përdorur nga ai gjatë atentatit, dhe që më pas janë gjetur të braktisura nga policia rreth 500 metra larg vendit të ngjarjes. Ndonse i dyshuari ka të njëjtin mbiemër me personat e plagosur, por momentin policia nuk jep detaje nëse ai ka lidhje farefisnore me shënjestrat e këtij atentati dhe as për motivet e këtij krimi, i cili mund të kishte rezultuar mjaft tragjik. Pasi në mjet, përveç personave të plagosur, ndodhe edhe një person i tretë i familjes Hasanaj, por që fatmirësisht shpëtoi pa lëndime. Aktualisht pas identifikimit, policia ka nisur punën për gjetjen dhe arrestimin e të riu të dyshuar.